është publikuar raporti policor për javën e kaluar me raste që e karakterizuan gjendjen e përgjithshme në Gjilan. Nga raset më të veçanta që e karakterizuan javën e kaluar, zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Gjilanit Ismet Hashani ka veçuar atë të klasifikuar si posedim i substancave narkotike që ka ndodhur në Gjilan. Posedimi i substancave narkotike, rasti është raportuar në 09.10.2017 në qytetin e Gjilanit, ku policia Kosovës njësitë antidrogë gjatë punave të tyre të përditshme i kanë vretur dy persona, ku njërin nga ta ka rritur që të shmonget për momentin, gjesa tjetër është arrestuar nga policia Kosovës dhe gjatë kontrolit janë gjetur 4 çese të vogla dhe pas matjes dhe kryes të testit pushor ka rezultuar në substancë narkotike që dëshohet të jetë marihuanë me peshkë 9.8 gram. Policia Kosovës të dëshimtën e ka arrestuar fillimisht, a i është intervistuar në pranit të avokatit mbrojtës në lokalet të policisë Kosovës të në Gjilan. Rast tjetër që Toger Hashani ka vequar është edhe rasti cilësuar si realizim i urdhresës së gjykatës i lokalizuar në Gjilan. Me një arrestim këtu në qytetin e Gjilanit, ku njësitët patrulluese e kanë dalur një person dhe gjatë kontrollit është gjetë se ndaj ti ekziston një urdhresë në shkollë nga gjykata këtu në Gjilan për mbajtje të burgut efektiv prej një vit e 7 muaj. Personi në fjalë, si që është ndalë dhe në famën, është verifikuar dokumentacioni për katës dhe ai më njëherë është dërguar në vjetje për denimin në burgun e Dubravës. Në fshatin Hogosh të komunës së Kamenicës, gjithsesi në fshatin Kik, ka ndodhur një incident ku punëtorët e një firme nga Prishtina, të cilët ishin duke punuar në montimin e shtyllave elektrike për mullind elektrik në fshatin Kik, kanë lajmëruar se gjatë punimeve kryepunëtori i kësaj firme, viktima shqiptar shtetas i Kosovës, ka dëmtuar dy gishta të dorës duke punuar me makinë. Viktimës i është dhënë ndihma e parë nga punëtorët e tij dhe më pas ai është transportuar për në spitalin rajonal në Gjilan për tretmane të mëtejme mjekësore. Në vendin e ngjarjes, kanë dalë edhe inspektorët e punës. Me urdhër të prokurorit të shtetit, rasti klasifikuar si mosvendosja e masave të sigurisë gjatë punës, procedohet në njësitin e hetimeve për hetime të mëtejme. Ndërsa edhe në fshatin Slatina e përme në Viti, kanë ndodhur një rast gjetje mjeteve të dyshuara, i raportuar nga një ankues shqiptar, shtetas i Kosovës, ku ka raportuar se në lagjën e Qosve, disa fëmijë kanë gjetur disa mjete të dyshuara, të cilat sipas vlerësimit të tij kanë qenë granata dore të gjetura afër një baze të Kforit. Menjëherë patrulla e policisë ka dalë në vendin e ngjarjes dhe aty ka vërejtur 7 copa mjete të dyshuara me ngjyrë të gjelbër. Njësiti i Kforit dhe një njësiti FSK-s për deminim kanë dalë në vendin e ngjarjes ku i kanë tërhequr mjetet e dyshimta, ku sipas tyre mjetet kanë qenë të shpërthyera dhe fatmirësisht nuk kanë paraqit rrezik për sigurinë e qytetarëve. Toger Hashani apelon tek të gjithë shoferët që ngasin makinat bujqësore të kenë kujdes gjatë vozitjes, posaçërisht gjatë kohës së mbrëmjes, pasi që tani më kemi hyrë në sezonin vjeshtor dhe makinave bujqësore u nevojiten drita të mjaftueshme gjatë qarkullimit të tyre nëpër rrugë. Ne si policia e Kosovës apelojmë që të jenë shumë të kujdesshëm dhe së paku të kenë drita të mjaftueshme veçanërisht gjatë kohës së mbrëmjes, sepse mund të vinë deri te aksidentet. Fatkesisht, në kohë ma herët dhe në tonën, kemi pasë rastet e tila, andaj këtë vit kemi ndërmarë masa me kohë, jemi të përgatitur që me planet operative dhe me planet vepruese të parandalojmë të gjitha ato makinat të cilët teknikisht janë të papërgatitur dhe i frekventojnë rrugët tona, sigurisht se do të rriqen nga trafiku. Edhe përkundër fushatës zgjedhore, si në gjithë Kosovën, ashtu edhe në Gjilan, ku të gjitha subjektet politike zhvillojnë aktivitetet e tyre me tubimet elektorale në këtë komunë, Toger Hashani thekson se kjo fushat është jashtëzakonisht e nivelit qytetar dhe deri më tani nuk kanë hasur ndonjë parregullsi apo prishje e rendit në këtë komunë. A i gjithashtu theksoj se policia e Kosovës është e njoftuar paraprakisht për çdo tubim nga secili subjekt politik dhe se ekipet monitoruese të policisë e Kosovës janë në vëzhgim të këtyre tubimeve elektorale. Nga statistikat e dalja si pas policisë e Kosovës për rajonin e Gjilanit, javën që lam pas në përgjithsi ka ndodhur 45 incidente, nga ku janë arrestuar 16 persona, ndërsa aksidente trafiku janë shënuar 19 gjithsejt, 6 prej tyre janë me lëndime trupore, ndërsa 13 tjera janë me dëme materiale, ndërko që nuk ka patur asnjë aksident me fatalitet.
sa i përket masave ndëshkuese, janë shqiptuar 670 etiketa gjobice për vozicit që në një mënyrë ose tjetër kanë shkelur rregullat e komunikacionit. Të gjitha rastet e raportuara po procedohen në njësitet e hetimeve në Gjilan dhe varësisht nga rasti edhe në mekanizma më tutje.